rezultuar pozitiv 4 qytetarë, përkatësisht 2 nga Berati, 2 nga Tirana, mes të cilëve një grua shtatzën, të shëruar 6 qytetarë. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 në gjithë vendin 880 raste, 78% të cilëve janë të shëruar. Aktualisht në vend janë 161 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Kruj. Situata në spitale prej ditësh paraqitet e qëndrueshme, 21 pacient janë të shtruar, mes të cilëve një rast është në reanimacion në terapi intensive. Nga fillimi i epidemisë deri më tani në vendin tonë janë kryer 11.578 testime, nga të cilët 11.048 janë testime molekulare dhe 530 testime serologjike. Pavarësisht situatës së përmirësuar, Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale thekson se është shumë e rëndësishme ruajtja e distancimit social dhe ruajtja e higjienës personale. Bizneset të zbatojnë me përpikmëri protokollet për të mbrojtur punonjësit. Është e rëndësishme që qytetarët të jenë të kujdesshëm dhe të mos neglizhojnë asnjë shenjë klinike, ndaj lutemi të telefonojnë në linjën 127 të urgjencës kombëtare. Për pyetje të tjera apo shqetësime, këshillim psikologjik, kemi në dispozicion linjën e gjelbër 0800 40 40. Beta sërish i njëjti numër, 4 prekur edhe në 24 orët e fundit për sa i përket avancimit COVID-19 në Shqipëri, pra duket që ka një ulje të intensitetit avancimit sëmundjes koronavirusit, infeksionit në fakt, dhe po ashtu rritet dita ditës dhe numri i të shëruarve. Kjo ishte përditësimi i radhës nga task forca për COVID-19, ndërkohë në nënvimët kemi komunikimin drejt për drejta me kolegët në teren për të mësuar më shumë detaje. Fillimisht me kolegen Fiorella Beleshi për reformës zgjedhore, Keti Banushi për sa i përket reformës në drejtësi dhe situata në përgjykata, sidomos ato kushtetuese e cila prej kohësh është në mos funksionim të plot, por edhe me protestën e fermerëve në zonën e Fierit. Fillimisht lidhemi me kolegen Fiorella Beleshi. Përshëndetje Fiorella. Përshëndetje Klodi, sot Tryeza e Këshillit Politik pritet të ketë debate pavarësisht të zhvillohet me dyert të mbyllura për shkak të pandemisë, ndërkohë që përfaqësuesit e opozitës së bashkuar Oert Bylukbashi dhe Petrit Vasili si dhe ekspertët e tyre kanë ardhur 10 minuta me vonesë nga orari që ishte caktuar që të mbahej këtu në Pallatin e Kongresit mbledhja e Tryezës së Këshillit Politik, ndërkohë që përpara se të mbrinin përfaqësuesit e opozitës së bashkuar, Partia Demokratike ka bërë me dije edhe debatet dhe emailët që janë shkëmbyer mes Partisë Demokratike dhe mazhorancës për sa i përket deklaratave të Ministri Edi Rama gjatë ditës së djeshme në bashkëbisedim me gazetarët, i cili ka deklaruar se nuk do të ketë një qeveri kujdestare për sa i përket zgjedhjeve, si dhe administrata zgjedhore do të përbëhet nga administrata publike, dy pika që janë sipas Partisë Demokratike po cënojnë konsensusin politik dhe kujtojmë që Bashkimi Evropian ka kërkuar që të ketë një reformë zgjedhore, gjithashtu dhe Partia Demokratike kishte kërkuar që kjo mbledhje ditës së sotme të shtyhej, por pavarësisht që nuk kanë arritur një dakordsi, ato kanë mbërritur, ndërkohë që këto do të jenë çështje administrata zgjedhore, kolegji zgjedhor do të jenë dy çështje që do të diskutohen, do debatohen për të gjetur një pikë të përbashkët ose jo për reformën zgjedhore mes mazhorancës dhe Partisë Demokratike si dhe aleatëve të saj. Ndërkohë që gjatë ditës së sotme në mbledhje me dyert të mbyllura pritet të diskutohet dhe ndryshimi i sistemit zgjedhor. Por ekspertët kanë menduar që të ketë një ndryshim sistemi zgjedhor i kërkuar nga pakica parlamentare për një sistem proporcional kombëtar me lista të hapura, por pa ndryshuar kushtetutën, pasi praktikisht deri me 23 qershor nuk mund të kemi ndryshime në kushtetutë për shkak se kemi një gjendje fatkeqësisë natyrore, ndërsa reforma zgjedhore duhet të përfundojë brenda 3 qershorit, madje Oert Bylukbashi ka kërkuar që kjo të përfundojë brenda 31 maj dhe për këtë ka pasur një dakordsi nga ana mazhorancës që nëse punohet, nëse do të kemi nga 2 mbledhje për në çdo javë, atëherë edhe mund të kemi një draft, një produkt të përbashkët për reformën zgjedhore, por me sa shihet në të gjitha këto debate dhe pas deklaratave të kryeministit Rama, me sa duket reforma zgjedhore dhe konsensusi politik nuk është aty ku të gjithë shqiptarët po presin. Dhe ky mosdakordësim i palëve, Fiorella, mund të shtohet edhe më tek po të marrim në konsiderat deklaratën e një ditë më parë kryeministri Edi Rama që hodhi poshtë kategorikisht mundësinë e një poje për plotësuar kërkesën e opozitës për ta shtuquar një qeveri tranzitore?
Qeveria tranzitore, Klodi, edhe Damian Gjiknuri, bashkëkryetari i Komisionit të Reformës Zgjedhore, përfaqësuesi i Partisë Socialiste në këtë tryezë politike, ka deklaruar që qeveria tranzitore apo kujdestare nuk mund të vendoset në këtë tryezë të Këshillit, pasi kjo është vetëm për rekomandimet ose BJD-it për reformën zgjedhore. Kjo mund të vendoset vetëm një tryezë tjetër politike, ku ka parasysh një tryezë mes zotit Rama, zotit Basha apo dhe përfaqësuesve të tjerë politik. Pra nuk është kjo tryeza të cilën do diskutohet qeveria tranzitore. Këtu janë vetëm rekomandimet ose BJD-it, por Partia Demokratike përveç qeverisë tranzitore ka edhe kolegjin zgjedhor. Ai ka kërkuar që në kolegj zgjedhor të jenë gjyqtarët që s'kan kaluar vetingun për ta bërë funksionale, ndërkohë që nga ana e majorancës thonë që kjo nuk mund të jetë funksionale pasi nëse marrim gjyqtarë të cilët nuk kanë kaluar vetingun, i bie që ne po hedhim poshtë gjithë reformën në drejtësi. Mirë Fiorella, faleminderit, punë të mbarë në vijim. Ishte Fiorella Beleshi, ndërkohë do të shkojmë në firmë, konkretisht në zonën e Petovës, ku fermerët atje janë pankuar pasi periudha e pandemisë u ka shkaktuar shumë problematika. Cilat janë problematikat, Dinelda? Përshëndetje. Klodit, përshëndes, është e vërtet në fakt të gjithë periudha e pandemisë duket se ka ndikuar tashmë negativisht për fermerët e zonës së Fierit, më konkretisht në zonën e Petovës, të njësisë administrative mbrostar të Fierit. Shqetësimet e fermerëve janë të shumta, duke filluar nga mungesa e tregut apo edhe çmimet e larta të pesticideve. Ata faktikisht janë të shumë në numër që kultivojnë prodhimet e tyre në sera, por duke e krahasuar edhe me një vit më parë, çmimet thonë që janë përgjysmuar. Në fakt, ajo që bëhet me dije nga fermerët është çmimi i përgjysmuar, pasi sasia e prodhimit vazhdon të jetë e njëjtë, por për shkak të gjithë periudhës së vet izolimit ka bërë që tashmë gjithë ky prodhim të shitet me një çmim të përgjysmuar. Konkretisht, fermerët thonë që për kulturën e specave që ata mbjellin dhe kultivojnë në serat e tyre, nëse ata e shesin me rreth 60 lek të reja, sot në tregun e frutaperimeve në qytetin e Fierit mund të blihet 1 kilogram rreth 1800 lek të vjetra. Flasim këtu për kulturën e specave, por në fakt shqetësimet e tyre vazhdojnë të jenë të njëjta edhe pse thuhet për përkraje nga shteti në mënyrë të vazhdueshme, ata ende nuk po e ndjejnë të përkraje, çmimet e pesticideve që ata përdorin për serat e tyre vazhdojnë të jenë të larta, duke i çuar edhe drejt falimentimit. Në fakt kemi arritur që të marrim disa sinkrone në fshatin Petov të njësisë administrative të Mbrostarit, ku vetë fermerët kanë qenë në periudhën e vjeljes së prodhimit të tyre dhe të çuarjes së tij në tregun e lushnjës, si e vetmja mënyrë pasi nuk kanë një pikë grumbullimi për të mbledhur prodhimin. Por për më tepër le të ndjekim se çfarë thonë vetë fermerët në intervistat e tyre. Nuk ka treg ku ta çojmë. Jam madhë dhe shikoni. Ve me çojmë në lusje me e çojmë bajtava me 500 lek, me 600 lek të vjetra. Kur një tregtar në Tiranë, siç e shikojmë ne që japi gazetarët e Tiranës, 2500. Qepa në lusje shitën me 150 lek, aty shitën me 1500. Po të marrësh fletorën, se ne fermerët që e shesim mallin si vjet, e shkojmë datën e parë. Në këtë kohë ka qenë 2019 ka qenë kaq çmimi. Kurse si vjet çdo. Po bëjnë disa vile që kemi bërë, nuk kam nxjerr akoma shpenzim që ka ble farishte dhe plerat. Një thes ple, 25 kg, merret 65.000, e 80. Një kuintal speca, 60.000 lek. Po nuk është turp. Po makina që më ha mua, se po amortizimet e makinës ku do i nxjerr unë, po punën e krahut timen ku do e nxjerr, po shpenzimin e gjithë kësaj këtu ku do e nxjerr, kur unë nuk kam. Në këtë kohë ishte 1.200 lek speca vjet. Unë e pata domate vjet. E pata me 350 lek. E legujdova me 350 lek. Edhe kultura e parë që patë je vjeshtës, domaten e kemi hedhur poshtë. E filluam me 150 lek kile në domates. E merte ajo pike shumicës atje me 150 lek, po nuk ishtë turp. Çonja 1 ton domate, 150 lek. 150.000. 150.000 lek. Po falimentojmë. Nuk diskutohet. Një ditë më parë, ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, përmes një postimi në Twitter, i ka tërhequr veshin klasës politike, le të themi për sa i përket ngritjes së gjykatës kushtetuese, e cila prej kohësh në fakt është jashtë funksionit të saj, duke shkaktuar kështu jo pak raste dhe debate
dhe akuzat ndërsjellda politike, por çfarë po ndodh fakt në tërësi me reformën në sistemin e drejtësisë, por edhe me mos funksionimin e gjykatës kushtetuese. Kolegja Keti Banushi na jep më shumë informacion rreth kësaj panorame. Përshëndetje Keti. Keti? Po, Klodi? Atëre, të lutem përsërit edhe njërë pyetjen se nuk e çova. Ideja është kjo që një ditë më parë, Ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës edhe një herë ripërsëriti nevojën dhe domosdoshmërinë e të pasurit një gjykatë kushtetuese funksionale dhe sa më herët duke i atribuar këtu përgjegjësitë dhe një lloj reflektimi liderëve politik të cilët duhet ecin përpara dhe me këtë drejtim. Në vijat përgjithshme, çfarë po ndodh me sistemin e ri të drejtësisë? Po, Klodi, është reforma në drejtësi prej 2 vitesh që ka nisur, ende është në fazat e saja të krijimit. Pra kemi krijimin ende të krijimin në institucioneve. Duhet thënë që të paktën gjykata e lartë, gjykata kushtetuese janë rigjeneruar nga e para, por plotësimi i tyre mbetet një problem. Kemi shprehur dhe herë të tjera që problem mbetet vettingu të paktën kryesore, i cili po vonon shumë për zgjedhjen e kandidaturave të paktën si në gjykatën e kushtetuese ashtu edhe në gjykatën e lartë. Pra, është vonesa është vettingu. Deri tani në 2 vite që ka vettingu që ka nisur, kemi vetëm 256 subjekte të cilët kanë përfunduar për zgjedhjen, nga të cilët në shkallën e parë kanë kaluar vettingu 101 magjistrat, pra gjyqtar dhe prokuror, ndërsa pjesa tjetër janë pezulluar ose janë larguar nga sistemi. Themi që kjo është vetëm në shkallën e parë, pasi në KPA situata është më e rëndë, pothuajse gjysma e gjyqtarëve dhe prokurorëve të cilët kanë kaluar në shkallën e parë janë rrëzuar në shkallën e dytë, pra në KPA. Pra, vonesa e vettingut sjell dhe vonesën në të gjitha institucionet. Kemi vonesën në SPAK, kemi vonesën në institucion në gjykatën e lartë, kemi vonesën në gjykatën kushtetuese, ndërkohë është krijuar një kolaps të paktën nga në shumë gjykata dhe prokurori të rrethave, pasi largimi i gjyqtarëve dhe prokurorëve për shkak të vettingut ka sjell një mangësi në punën e këtyre gjykatave. Aktualisht një kolaps të tillë siç është gjykata e lartë dhe gjykata kushtetuese, pak muaj më vonë mund të shfaqet edhe në gjykatat e apelit. Pra është vettingu ai që po vonon të gjithë procesin. Me këto ritme që ka vettingu duhet të paktën 800 gjyqtarë dhe prokurorë të cilët duhet kalojnë në sistemin e vettingut. Me këto ritme e them me keqardhje mund të duhen të paktën 10 vjet që të përfundojë gjithë sistemi dhe kjo po sjell vonesën në të gjitha institucionet. Duhet thëmë që në 2 vite që ka nisur reforma në drejtësi, aktualisht situata paraqitet në gjykatën e lartë, deri tani kemi vetëm 3 gjyqtarë nga 19 që duhet të jenë, pasi një prej gjyqtarëve, pra Ardian Vorani, është në detyrë në pritje të zëvendësuesit. Pra, kemi 19 gjyqtarë që duhet të jenë në gjykatën e lartë dhe kemi vetëm 3 prej tyre. Ndërkohë e njëjta situatë paraqitet edhe në gjykatën kushtetuese, ku kemi 3 gjyqtarë, ndërkohë që Vitore Tusha është ende në detyrë, pasi pritet dhe zëvendësuesi i saj nga 9 gjyqtarë që duhet ketë kjo gjykatë. Ndërkohë edhe në SPAK dhe SPAK-u për shkak të vettingut nuk është krijuar i tëri. Kemi thënë që në fillim që të paktën KLP-ja mori vendim që të mos krijohej me më pak se 15 prokuror, u formua me 9 prokuror të emëruar dhe 2 të tjerë të komanduar, ndërkohë që pritet në datën 18 është hapur vendi vakant për 3 vende të tjera. Kanë konkuruar 4 prokuror, pra kushti i vetëm është që prokurorët të kenë kaluar të 2 shkallët e vettingut dhe pritet që paktën në datën 19 të bëhet përzgjedhja dhe 3 prokurorëve të tjerë, ku vën të paktën 12 prokurorë të emëruar. Pra kemi ende një SPAK me një numër të vogël prokurorët për numrin e lartë të dosjeve që ka në këtë institucion. Gjithashtu është në proces dhe Byroja Kombëtare e Hetimit. Pra, nuk kemi një drejtor të Byros Kombëtare të Hetimit, një proces i cili ka nisur rreth 2 muaj më parë, ndërkohë që ka mbetur pezull për shkak të vettingut të 4 kandidaturave. Ndoshta dhe pandemia bëri punën e saj, por ende nuk kemi një drejtor të Byros Kombëtare të Hetimit
i cili do të përzgjedhë dhe stafin. Pra duhet thënë që në 2 vite të reformës në drejtësi, ende kemi institucionet të ngritura, por nuk kemi të gjithë të institucionet të kompletuara. Vetëm pak muaj më parë u zgjotë dhe inspektori i lartë i drejtësisë, një institucion shumë i rëndësishëm ky, por ka mbetur vetëm inspektori, pra nuk është plotësuar me antar. Pra mund të them që reforma në drejtësi deri në këto momente është në 50% të saj, pra nuk është plotësuar me staf. Mirë, faleminderit për informacionin detajuar që përsolle në studio. Ishte kolegja Keti Banushin, ndërkohë prej disa ditësh le të themi qytetet bregdetare, por edhe ato liqenore siç është Pogradeci, por edhe zonat të tjera ku turistët janë më të shumt, siç është Korça, kanë filluar përgatitjet për të pritur turist në këtë sezon veror. Tillë është edhe për Korçën dhe Pogradecin. Detajt i përcjell kolegu Artin Hadili. Përshëndetje Artin. Klodit, përshëndes. Në fakt, në qarkun tonë, duke qenë se gjithë qarku jonë tashmë ka kaluar në një zonë totalisht të gjelbër edhe njerëzit tashmë janë më të buzëqeshur. Në përgjithësi, por duket se tashmë pak nga pak po përgatiten edhe sa i përket përgatitjeve ose masave të parë që merren për sezonin veror. Pas 2 muaj mbyllje dhe sigurisht një boshatisi totale, pazari i vjetër i Korçës do të rikthehet në jetë ose me aktivitetin e vet në datën 18 maj, kur do të rihapen të gjitha paret, kujtinat për dhe restorantet që operojnë në këtë pazar. Ka nisur tashmë përgatitjet e para të vetë subjekteve të cilët po bëjnë rregullimet, po bëjnë dezinfektimin, bashkëpunime me Bashkinë e Korçës dhe kjo fundi gjithashtu na ka thënë se përshmëritë e saj këtë sezon veror pavarësisht situatës së krijuar sipas së virusit do të jenë shumë të mira, pazari do të ketë një punë shumë herë dhe më të madhe. Ndërkohë që jo vetëm kaq, por në këtë pazar janë duke u hapur edhe 10 subjekte të reja të cilët do të operojnë kryesisht në fushën e kafes apo dhe të restorantit në vazhdimsi. Pra, edhe pse jemi në një situatë problematike të krijuar nga Covid-19, sërish qytetarët guxojnë për të investuar dhe për të hapur bizneset e reja me shpresën se gjërat do të marrin shumë herë dhe më mirë se çka kanë qenë më herët, duke marrë parasysh tashmë edhe problematikën e lëvizjes jashtë kufive, se sa e vështirë është të ikësh. Njerëzit shpresojnë që shumica e shqiptarëve tashmë do të qëndrojnë brenda për të konsumuar edhe mallra të vënda, si thon fjalës, dhe sigurisht do të kemë mundësinë për të ardhur edhe në Korçë. Ndërkohë që përgatitjet janë drejt fundit, dezinfektimet e dyqaneve janë drejt fundit dhe Korça në përgjithësi pazari i vjetër i cili është dhe ndër më të vizituar gjatë viteve të fundit do të jetë gati në datën 18 maj. Ndërkohë, duke qëndruar tek masat që merren për turizmin, në Pogradec tashmë do të ketë nisur mbledhja e Këshillit Bashkiak prej orës 11, do të marrë mbledhja e radhës ku do të diskutohet për disa lehtësira që do të bëhet biznesit sipas situatës krijuar nga Covid-19. Sipas informacioneve që kemi, për muajin në maj, gjithashtu do të zerojnë, ashtu siç është zeruar për muajin prill, tarifat vendore për subjektet e mbyllura, ndërkohë që do të bëhet edhe një lehtësim ose përgjysmim i taksave sa i përket edhe bizneseve që operojnë përgjatë periudhës së verës si stacione plazhi apo dhe subjekte të tjera. Këto subjekte licencohen për 2 muaj, paguajnë taksa për 2 muaj, por këtë vit do të licencohen për 2 muaj dhe do të paguajnë taksat vetëm për 1 muaj. Do të jetë dhe lehtësia e radhës që do të ofrojë Bashkia e Pogradecit për të gjitha subjektet që pritet të hapen për gjatë sezonit turistik, krahas përgatitjeve sigurisht që janë duke për sa i përket stacioneve të plazhit, që do të vazhdojnë të ndjekin direktivat e ministrisë për një distancë 3 metro nga shezonet, por nga ana tjetër të paktën duket se ndryshe nga Bashkia e Korçës, Majliqit, Kolonjës apo edhe Devollit, Bashkia e Pogradecit është duke qëndruar në pararojë sa i përket pjesës së lehtësimit biznesit për sezonin turistik. Është e qartë. Faleminderit Artin për informacionin detajuar që përsolle. Ndërkohë do të shkojmë në Vlorë, është mbajtur takimi radhës i Task Force-s anti-kanabis, ku qëllimi në fakt ishte edhe ndarje detyrave për zbatimin e planit për të goditur këtë fenomen, ashtu si kundër kemi parë edhe në ditët e kaluara që ka pasur disa raste sekuestrimit kubikëve të lëndës narkotike kanabis sativa gati për të mbjellë. Edi Ruçi është në raportim. Edi, përshëndetje. Mbledhja e radhës së Task Force-s anti-kanabis, të kryesuar nga Ministria e Brendshme me përfaqësues të zëvendës ministres së Brendshme Rovena Voda, e cila ka qenë nëpërmjet Skype duke kryesuar. Mbledhja në terren është kryesuar nga prefekti i qarkut të Vlorës Flamur Mamaj, gjithashtu ka qenë prezent dhe të gjithë përfaqësues të institucioneve vendore të qytetit të Vlorës, siç janë policia e qarkut dhe përfaqësues jo vetëm të qytetit të Vlorës, por edhe të bashkive Selenis, Primar, Sarande të tjerë. Janë ndarë detyra, kurse këto detyra janë parë si primare
vendosja dhe evidentimi i akave, por dhe zonave të cilat kanë paraqitur risk të lartë në vitet e kaluara për sa i përket kultivimit të lëndëve narkotike. Që kryesisht këto zona, si që të parashkaktuara edhe më parë, janë paraqitur zona me risk të lartë, Grykderja e Lumit Zios, Bashkia e Selenisës, fshatrat e Lumit të Vlorës, Bashkia i Marës apo dhe zona të caktuara në Bashkinë e Delvinës. Janë të zona ku do të përqendrohet gjithë aksioni në vijim i institucioneve vendore. Është vënë theksi gjithashtu dhe tendenca në ulje për sa i përket qarkut të Vlorës për kultivimin e lëndëve narkotike, ku kryesisht përqëllim më të lartë e mban viti 2017, por nga 2017 në 2019 le të themi kjo tendencë ka ardhur në rënje, teksa në 2020 siç na konfirmohet nuk kemi pasur as edhe një arrestim për sa i përket qarkut të Vlorës për kultivim të lëndëve narkotike. Sigurisht që ka ndikuar edhe perioda e Covid-19-s, mbyllja e kufime me shtetin, por edhe mbyllja që zbër territori shqiptar në rënien e kultivimit të kanabisativës. Gjithashtu është lënë për detyrë evidentimi të gjithë personave që më pashan kultivuar lëndë narkotike dhe kanabisativa dhe është bërë e mundur që këta personat në aksionin në vijim të mbajnë në vëzhgjim dhe të themi si personat të cilët paraqesin risk të lartë. Gjithashtu nga Ministria e Brendshme për të Gjithashtu nga Ministria e Brendshme për të gjithë përfaqësues të institucioneve vendore të qytetit të Vlorës, siç është prefekti i qarkut, policia i qarkut e të tjerë, janë lënë detyra që të dorëzojnë çdo javë të gjitha të dhënat për sa i përket luftës që po zhvillohet në terren kundër kultivimit të lëndëve narkotike. Për më tepër, për të parë edhe detyrat e mirë përcaktuara, do doja të ndjekim edhe sinkronin e prefektit të qarkut të Vlorës, zoti Flamur Mamaj, i cili ka dhënë gjatë mbledhjes së task forces. Pavarësisht situatës së ngarkuar, kërkohet të mos ulet vigjilenca dhe të gjithë së bashku, me të gjithë kapacitetet tona, të kërkojmë nga çdo institucion dhe strukturë në këtë task force angazhimin maksimal në zbatim të planeve të masave dhe të veprimit për parandalimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të kultivimit dhe trafikimit të kanabisit gjatë vitit 2020. Do të kërkoj prej juve dhe institucioneve që përfaqësoni se kjo luftë kërkon kontroll efikas të territorit nëpërmjet angazhimit të koordinuar të gjitha strukturave përgjegjëse në nivel vendor të qeverisjes. Krijimin e artave të sipërfaqeve të tokave, pyjeve dhe kullotave, ku janë kultivuar ose potencialisht mund të kultivohen bimë narkotike. Pra, të gjitha zonat me risk të lartë në të gjithë territorin e qarkut. Angazhimi të gjitha strukturave përgjegjëse me rol primar në task force për koordinimin dhe veprimin në kushtet e një situate ku ndërgjegjësimi dhe përgjegjësia duhet të adresohet sipas territorit që ju mbiulloni. Funksionimi apo jo i reformës në drejtësi duket se ka futur në një përplasje verbale dhe vetë ndërkombëtarët. Përmes të rrjetit social Twitter, ambasadori e Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, evidentoi përparimet të prekshme të reformës, duke vënë theksin tek domosdoshmëria e ngritjes së gjykatës kushtetuese. Por edhe pse jo në të njëjtin nivel diplomatik, këshilltari CDU-s ju përgjigj zonjës Kim se funksionimi i kësaj reforme është fantazia e ambasadës së Shteteve të Bashkuara. Në Shqipëri ka shumë debate rreth asaj nëse reforma në drejtësi po funksionon apo jo, por në pikpyetje funksionimin e sistemit nuk e ka vënë vetëm opozita shqiptare, por edhe presidenti i Republikës Ilir Meta. Tani së fundi, pyetja nëse po funksionon sistemi ka vënë përballë edhe ndërkombëtarët. Kështu, në një postim të saj, ambasadori e SBA-s Yuri Kim është shprehur se reforma ka bërë përparim, edhe pse kërkon ende punë duke kërkuar vullnetin politik të palëve. Reforma në drejtësi ka bërë përparim të prekshëm, por kërkon ende punë. Ka ardhur koha që të gjithë udhëheqësit të tregojnë vullnet politik dhe të ngrejnë gjykatën kushtetuese. Qytetarët nuk duhet të presin. Por për herë të parë një përfaqësues gjerman i është përgjigjur për statusit të ambasadores amerikane, duke u shprehur se funksionimi mund të jetë fantazi e saj, duke vënë theksin te një fakt, mbetje në vend të reformës. Ambasada e SBA-s fantazon, në Shqipëri reforma në drejtësi nuk ka bërë asnjë progres. Gjykata kushtetuese nuk funksionon prej 2 vite e gjysmë, e drejta e ligjit dhe ndarja e pushteteve janë shkatërruar, liria e medias është shkatërruar, korrupsioni i pastrimi parave, plus trafiku i heroinës është rritur dhe zgjedhjet të palishme. Një ditë më parë, kryeministri Rama, i pyetur për ecurinë e kësaj reforme, ka përjashtuar rishikimin e saj, duke u shprehur se nuk ka vend për një gjë të tillë.
Gati 6 muaj pas tërmetit 26 nëntorit vitit kaluar, shumë banor Durrës së vijojnë të përballen me pasoja, ku këtë mëngjes një grup prej tyre ka protestuar për këtë situatë. Kolegu Mark Brunga sjell detajet. Mark, përshëndetje. Përshëndetje. Si është situata në qytetin bregdetar me të prekurit të tërmetit vitit kaluar? Sot në qytetin e Durrësit ka filluar që në orët e para të mëngjesit me një protestë të banorëve të zonës së Shkozetit, ose të njohur si njësia numër 5. Atyre është dëmtuar pallati gjatë tërmetit të madh të 26 nëntorit. Ka patur disa komisione, por banorët ankohen sepse nuk është dhënë një përgjigje decisive për shembjen dhe strehimin e tyre në banesat e tjera. Ndërkohë dokumentacioni, pas ekipit të parë që ka shkuar, thanë ata, është klasifikuar si DS4 për të shembur, ndërkohë që fillimisht ishte cilësuar që vetëm banesat e ndërtuar në këtë pallat katët shtesë të pa licencuar ose të pa marrë leje do të shembeshin. Më vonë në ekipin e dytë që ka shkuar, e kanë nxjerrë të gjithë pallatin DS4 dhe rreth 50 familje kanë përfituar bonus strehimi, realisht dhe jetojnë. E keqja e kësaj situate për ta është se po ju kërkohet të paguajnë dritat edhe qerat e ujit, ndërkohë që shteti ju ka dhënë bonus dhe i ka strehuar në për hoteleri të ndryshme dhe banesa private. Ata theksojnë se banesa është tepër e shkatërruar, nuk jetohet më në të, dhe kërkojnë që në kohën që po shemen shkolla, gjërat, ndërtesat e tjera, të jepet një përgjigje eksakte, kur të shemet pallati dhe si do strehohen, sepse ndihen të pasigurt. Për më shumë dhe në ngjitur me këtë banesë, është një pallat tjetër që banorët erdhën dhe thanë përpara kamerave të televizioneve se kati parë dhe i dytë i këtij pallati ngjitur me këtë dyshën është jashtë funksionimit. Dhe akoma, duke qenë tepër të dëmtuara, realisht nuk është dhënë përgjigje se si do bëhet me ta. Do restaurohen, por restaurimi i tyre është i pamundur për shkak të shemjes së mureve, shkatrimit të strukturave bazë të ndërtesës të kësuan, për shkak se bizneset që kanë marrë me qerase vlerë katët e para, i kanë shkatërruar kolonat mbështetëse të pallatit në kërkim të zgjerimit të sipërfaqeve të biznesit të tyre, dhe ky pallat faktikisht sipas tyre është i pabanueshëm. Për më shumë të ndjekim intervistat që dhanë para kamerave televizive. Çdo gjë ka marru, ka falimentu si pallat. Ju banoni këtu? Tu nuk banojmë fare. Tu edhe dritat i paguajmë. Edhe dritat i paguaj. Unë, si jam si du. Edhe dritat mi kanë prunë i këmë pagu. Tani, si është puna nuk e di. Në nuk dum të hymë ma këtë vend pallati këtu, se është i pabanueshëm. Ishtë dhe një vendim? Ashtë një lloj vendimi, ashtë një lloj përgjigje nuk në është dhe. Bonus qera e përfitoni? Bonus qera në e kanë kalu, që ata i lutmi zotë në... Po përsa i përketa konstatimit pallatit, qëfar është vendosur? Cili është vendimi që është marrë nga bashkia? Na kanë dhënë përgjigje. Atëre, cila është kërkesa juaj? Kërkesa ime është si këtu nuk banohet këtë lloj pallati. Të dum hyrje tjera të shemet. Unë kam pallatin tjetër. Dhe pallati im ka dalë DS3, i pabanueshëm ka të parë. Më kanë thënë të dal jashtë, se ku do shkoj nuk e di. Dhe është prishur nga bodrumi, është i hershëm qëri me ujë. Dhe këtu është konstatuar, kam atë konstatimin, që veç dëmtimi që ka si hyrje 2 katët e parë të pabanueshme, është rreziku më i madh i pallatit që është në krah. E kam këtu të shkruar të zezë në të bardhë. Me lehtësimin e masave anti-Covid, edhe opozita ka menduar që të zbresë në teren, kjo për të takuar nga afër qytetarët dhe bizneset të cilët u goditën më shumë nga kjo pandemi. Pas akuzave të përditshme për keqmenaxhimin e situatës së pandemisë, opozita ka vendosur të zbresë në teren tek njerëzit. Në takimin e së martës, koalicioni opozitar i mbledhur në selinë e Partisë Demokratike doli në përfundimin se pandemia e koronavirusit po e çon Shqipërinë drejt kolapsit ekonomik. Në fillim të takimit, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka informuar aleatët mbi shqetësimin dhe kërkesat e paraqitura gjatë takimeve që ka zhvilluar gjatë javës me përfaqësues të bizneseve. Qeveria i ka braktisur, nuk i dëgjon, nuk i pret, nuk do t'ja di për shqetësimet dhe problemet e tyre. Është detyra jonë jo vetëm të jemi zëri tyre, por të ridimensionojmë planin ton për shpëtimin e ekonomisë, për ruajtjen e vendeve të punës, duke marrë parasysh pasojat që ka krijuar kriza. Qytetarët po humbasin vendet e punës dhe situata është emergjente. Duhet angazhim i shpejt dhe intensiv nga të gjithë ne. Kam parë dhe atakuar vetë njerëz që nuk kanë marrë asnjë lek ndihmë nga qeveria, biznese që nuk kanë përfituar asnjë ndihmë dhe po mbyllen.
Pas takimit, kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi bëri të ditur se po diskutohet një platformë për daljen nga kriza. Pandemia e Covidit që instaloi Rama në Shqipëri është kthyer në pandemi ekonomike, e cila ka shkatruar ekonominë shqiptare dhe që është në ditët e saj më të vështira. Ajo që diskutuam sot është përgatitja e një platforme apo edhe një mënyre të zgjidhjes së kësaj situate për t'i dhënë një mundësi dhe për t'i dhënë hapësira po themi rifuqizimit të ekonomisë shqiptare. Aksioni opozitar do të shtrihet në takime të përditshme në të gjithë Shqipërinë. Në mbledhjen e koalicionit opozitar, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha u ka thënë aleatëve se është përgjegjësia e opozitës të jetë pranë qytetarëve. 1.700.000 rrënjë kanabis sativa janë asgjësuar nga policia e shtetit në 6 vitet e fundit. Edhe pse në 2018-2019 ka pasur një ulje të zbulimit të kultivimit, sërish situata konsiderohet problematike pasi sipas të dhënave ka sasi të mëdha të magazinuara të cilat vazhdojnë që trafikohen ende. Në vitin 2014, në një operacion ku angazhua e gjithë policia e shtetit, u realizua ndërhyrja e parë në fshatin Lazarat, duke arritur të zgjesohen 530.000 rrënjë bim narkotike. Gjatë aksionit që zgjati disa ditë, u vunë në pranga 11 persona, ndërsa policia deklaroi se vendosin nën kontroll të ashtu quajturin fshat të kanabisit duke zgjesuar parcelat me drogë. Por edhe pse u deklarua zgjesimi e epiqendrës së kultivimit të kanabisit, sërish situata me kultivimin dhe trafikimin e bimës narkotike nuk ndryshoi, madje u përkeqësua ndërsa në raportet ndërkombëtare vit pas viti, Shqipëria mbeti në një vend burimi kanabisit. Në vitin 2015, bimët u asgjesuan dhe u përgjysmuan, por në vitin 2016, sasia e kultivuar arriti në shifra rekord. Pas akuzave të përhapjes së parcelave me kanabis në të gjithë vendin, policia u mobilizua në operacionet të përditshme gjatë të cilave u zbuluan në rreth 753.000 rrënjë të cilat u asgjesuan. Pas kësaj shifrat në krahasim me historikun posuan një rënje të ndjeshme, madje duke zbritur në vetëm 36.000 rrënjë në vitin 2018, por duke shënuar sërish rritje në 90.000 në vitin 2019. Por edhe lënda narkotike, sekuestruar nga vendet fqinje, vazhdoi të shënonte rritje për shkak se sasi të mëdha droge të kultivuara në vend ishin magazinuar në vendstrehime të fsheta duke i shpëtuar sekuestrimit, ndërsa bëheshin gati për trafikim. Vetëm për vitin 2019, në Bregdetin italian janë zbuluar rreth 8 ton lëndë narkotike, e cila dyshohet se u nis nga Shqipëria. Në raportet e prokurorisë italiane theksohet se pasuria e krijuar prej këtij trafiku po futet në ekonominë shqiptare. New Europe shkruante në një artikull në janar të vitit 2020 se të ardhurat që bosët shqiptar të trafikut sigurojnë nga dërgimi i ngarkesave me kanabis në Shqipëri arrin në rreth 6 miliardë euro, një shifër kjo sa gjysma e prodhimit të brendshëm bruto të Shqipërisë. Ndërkohë depozitat në bankat shqiptare flasin për shifra mbi 8 miliardë euro, që për ekspertët është tejet e lartë krahasuar me ekonominë shqiptare. Në këtë situatë, qeveria shqiptare ka nisur diskutimin edhe për kultivimin e kontrolluar të kanabisit. Ambasadori i delegacionit të Bashkimit Evropian, Luigi Soreka, tha se nuk ka patur diskutime për draftin me qeverinë shqiptare, por kryeministri Rama theksoi dhe saktësoi se diskutimet janë zhvilluar deri tani vetëm me ekspertë të fushës. E vërteta është që nuk ka asnjë konsultim të bërë me delegacionin e Komisionit Evropian lidhur me këtë projekt. Konsultimet ne i kemi bërë dhe po i bëjmë me ekspertë të fushës. Pas hartimit drafti do të kalojë për konsultim publik dhe pasi të miratohet në qeveri, do të duhet i nënshtrohet votës në parlament. Do të vijmë me të tjera informacione. Një grop e mbushur me inertë është kthyer në një shqetësim për banorët në rrugën Leonardo Zoto në kryeqytet. Bashkia e Tiranës kishte nisur në fakt punën për mbylljen e saj disa ditë më parë, por pa e përfunduar, çka ka shndruar në një rrezik të shtuar për përhapjen e infeksioneve dhe të aksidenteve. Dhjetra banorë të rrugës Leandro Zoto u zgjuan të martën me këtë pamje, që për ta ishte as pak e këndshme. Një grop e mbushur me inerte që kundërmoni në mes të rrugës, që përveç ndotjes paraqesnin rrezik edhe për kalimtarët. Banorët thonë se problematika kryesore qëndron tek rrezikshmëria që kjo grop paraqet ku lëvizin automjetet, të cilat detyrohen të kalojnë në sensin e kundërt.
Vita shohë se kemi fëmijë, aksidente, dalin kalamajt rrugët. Që rrugë e keqe kjo, se kalojnë gjithë makinat këtu. Po si s'kemi frikë, se në, ja, kalamaj, vetë, si s'kemi frikë, kemi frikë për i. Edhe po s'pata për këthuja, ma me gjithë këtë. Shprehen se gjatë ditës së hënë kanë parë punonjës të Bashkisë së Tiranës të kryenin punime, por si çdo herë tjetër puna është lënë në gjysmë. Gje këm po atë punu, se kur është bo, nuk e di. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha vijon takimet me biznesin në terren, këtë herë është me përfaqësues biznesit në kryeqytet. Nuk e di si do funksionon kjo punë, po jemi në pikë hallë. Ti marrë mbështetje? Po mbështetje gjërat vogla, hiç gjë. Çdo të bëjmë mbështetje aty 2 muaj me 240.000 lekë. Çfarë do të bësh ti me ato? Si, ai e fort. Jo më duhet me urojtë çik më shumë. Se kjo pandemia kështu pas ka qenë, me urojtë ju më shumë se fëmijët e vegjël. Si ke qenë? Mirë. Ai lo? Kur e ka? Unë hapë në qenë. Ja hapur. Si duket me konsumin? Ato këtë është. Dobët. Po gjatë dobët. Si është me krahasuar më parë? Po gjatë dobët. Njësoj se ai njësoj një dhe kompani. Një dhe kompani është. As pak luftës. As pak mjetesë s'keni marrë. Fare. Apliku dhe nuk e dha. Po më kohë. Sot 2 muaj. Sot 2 muaj. Mirë jeni. Mirë shumë. Përshëndetje. është për të paguar të tjera, vinë sigurimës shoqërore. Dyqani me të vërtet ka një javë që është hapur, po xhiroja është në nivelet më minimale. Por nëse kemi parë që Europa dhe fondonerat gjithë kanë sjellë gjëra të para këtu, kanë të paktën një 500 milionë kom numëruar. Po çfarë kanë dhënë këto para? Çfarë strategu? Ku janë? Parat po shkojnë 5 njerëz. Si për para pandemisë, si për para tërmetit, 5 njerëz marrin gjithë parët e taksave tuaja. Dalin me shkon e parë. Ishte zoti Basha në takim, në fakt përsëritur ditë pas dite me përfaqësues të biznesit, të cilët ankohen edhe për mbështetjen sipas tyre minimale të dhënë nga shteti, por kjo shkon në raport të drejtë me detyrimet që kanë për të paguar shumica e tyre ambientet me qira ku kryen edhe biznesin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës regjistruan në 24 orët e fundit afro 2000 viktima të reja nga koronavirus.